krahasuar me një vit më parë, Shqipëria ka bërë hapa para. Që të jemi korrekt me raportin, sepse kur lexon raporte me rankime, shihet ku ke qenë një vit më parë dhe ku je. Jemi ngritur dy vende, ose kemi ecur dy vende më mirë, pa dyshim nuk është në një hata e madhe, por sigurisht tregon që jemi në drejtimin e duhur, i themi ne politikanë. Dakor. Dhe nëse ju morët një pjesë, unë nuk di nëse ka vende që kanë bërë, le themi, ose mund t'jen kritikuar për sa i përket procesit të prokurimeve në kohë Covidi. Lexoja sot një artikuj në Financial Times që Izraeli e ka blerë një vaksin Covidi me çmim 3 herë më të lartë se sa çmimi i prokuruar nga shumë vende tjera. Situata është zakonshme, ju s'i bë masat e zakonshme. Lutem. E ka për arsye sepse ka kërkuar që në procesin e vaksinimit në atë vend të eci më shpejt, me bindjen që sa më shpejt të dalim nga tuneli, aq më mirë është, ose më aq më shpejt është rrimë këmbja. Qytetarët e Izraelit. Po padyshim. Ajo që ka vlerë sot kuptojmë është që edhe Shqipëria ka nisur të busqesh sa do pak, sepse procesi vaksinimit po ecëm. Në ditën vim, për shkak të edhe të parashikimit ton ko, për t'ju bashkangjitur COVAX-it si një instrument i përbashkët i shumë vendeve, për të garantuar nga prodhuesit në ko vaksinën, ndërkohë që përveç COVAX-it ne bëm edhe ato negociatat bilaterale drejt për drejta me Pfizer. Unë mendoj që Shqipëria në sot ka arritur që të garantoj për muajin e vijim, krahasuar me vendet fqinje, me qenë se këtu bën krahasime vendet fqinje, një numër të konsiderueshëm vaksinash, të cilat do të na garantojnë që në verë të kemi një dallim shumë të madh me verën e vitit kaluar, duke mos harruar që për ekonominë e vendit tonë, të ardhmja nga turizmi janë jetike. Kemi kaluar një vit 2020 me problematikat që dihen, vetëm nga turizmi Shqipërisë dhe ekonomisë sonë i munguan të paktën 1.2 miliard euro, dhe ndërkohë që mos harrojmë që Shqipëria është i vetmi vend në rajon ose dhe më gjërë, që është goditur nga dy tragjedit një pasjëshme në kohë të shkurtër. Po i devijoni perceptimit të korupcionit dhe po merrni me menaxhimin e pandemisë, ne do futemi te menaxhimi i pandemisë. Ju përmendët që në sipas leximit tuaj të raportin Transparency International, thuhet që lidhur me prokurimin një kohë pandemie, pas ka pasur problematika, dhe unë ju solla një shembull konkret një vendi që unë me sa di në Izrael kjo çështje nuk është bërë pjesë e një debati. Okay.